Organizata e veteranëve të luftës antifashiste nacional qlirimtare e rrethit Korçës ka kremtuar 60 vjetorin e themelimit të saj në shkallë vendi. Në mbledhjen solemne të rastit kanë marrë pjesë veteranë, pasardhës të tyre si dhe autoritete vendore. Kryetari Tomora Sabella tha se në 20 korik të vitit 1957, kur kjo organizatë u themelua, ka pasur me mira veteranë antar të saj, ndërsa sot në rrethin e Korçës kanë mbetur vetëm 143 veteranë. Kjo organizatë, që nga krijimi i saj, edhe deri sot dhe vazhdon, mbron me konsekuencë vlerat historike të luftës nacionale shqiptare. Është një organizatë prestigjioze, ku marrin pjesë të gjithë pjesëmarrësit në luftën nacionale shqiptare dhe aktivistë së saj. Një organizatë mjaft e madhe dhe luftarake. Dihet që natyra ka ligjet e veta dhe veteranët, ose ish partizanët, nga vitin në vit ndahen nga jeta. Kështu që rrallohen rrethë saj në pikpamje të pjesëmarrësve në luftë, ndërsa organizata vetë është rinovuar me pasardhës. Sot aktualisht mbi 5 fishin e veteranëve e përbëjnë pasardhësit e veteranëve, të cilët gjallërisht punojnë që vlerat e luftës historike, luftës nacionale shqiptare, të mbeten gjithnjë të gjalla e të freskëta. Me këtë rast festës së ditës veteranit që është nesër, ne kemi shpërndar mesazhe urimi për të gjithë veteranët që janë gjallë, mesazhe urimi për familjarët e atyre që kanë ndarë nga jeta dhe mesazh urimi për pasardhësit që shkuan në aktivitetet e tyre kushtuar ngjarjeve të luftës. Aktualisht janë 143 veteranë. Nga këta rreth ne kanë qenë me mira, mbi 4000. Po disa janë larguar nga rrethi, disa janë ndarë nga jeta, disa janë jashtë shtetit, kështu që këta pak mbi 90 e këtyre janë mbi 90 vjeç. 93 bile eksakt, janë mbi 90 vjeç. Megjithatë, siç shikoni edhe këtu ata marrin pjesë në sallë. Kryebashkiaku i Korçës Sotir Aqfilo i pranishëm në aktivitet, ndërsa ka shprehur angazhimin e bashkisë dhe të tij personalisht për vazhdimin e bashkëpunimit me veteranët për ruajtjen dhe rikonstruksionin e simboleve të luftës, tha se ka qenë pikërisht kjo luftë dhe sakrificat e veteranëve që vendosën edhe vijimsinë e shtetit shqiptar. Mund ta them pa asnjë lloj hezitimi që pas shpalljes të pavarësisë në vitin 1912, lufta e dytë botërore dhe lufta antifashiste nacional shqiptare ishin momenti i dytë i rëndësishëm i cili përcaktoi ekzistencën e shtetit shqiptar. Dhe të gjithë ne jemi të sigurt, duke parë edhe ecurinë e ngjarjeve të pas luftës së dytë botërore, që në rast se vendi ynë do të kishte pasur një rreshtim të gabuar, pa dyshim që rrezikonte edhe të fshihej nga arta e shteteve pas marrëveshjeve të mëdha që u bënë pas kësaj lufte. Pra ishin pikërisht lufta antifashiste nacional shqiptare dhe kontributi i rëndësishëm i të gjithë atyre partizanëve, të rinjve dhe të rejave që morën pjesë në këtë luftë, që shënuan dhe i vunvulën ekzistencës të shtetit shqiptar. Brenda kësaj lufte, patjetër edhe kontributi i qarkut të Korçës ka qenë shumë i madh dhe kjo jo rastësisht, po falë traditave të shkëlqyera, patriotike dhe të atë dashurisë që ka qarku ynë. Ka qenë shumë të rinj e të reja, bura dhe gra që u bën pjesë e kësaj lufte antifashiste nacional shqiptare dhe shumë prej formacioneve partizane e kanë zanafillën e tyre pikërisht në qarkun e Korçës. Misioni i organizatës së veteranëve ka qenë që të mbaj gjallë dhe të përcjellë mesazhet edhe idealet e luftës antifashiste nacional shqiptare dhe përtej atyre që mund të thuen dhe politizimeve të ndryshme, mesazhet që përcjell kjo luftë janë mesazhe të rëndësishme, universale, mesazhe të patriotizmit dhe të dashurisë për atë. Besoj se dhe jam tërësisht i bindur që organizata e veteranëve në këto 60 vite ja ka dalë më së mbari që ta përmbush me sukses këtë mision dhe jam shumë i kënaqur të shoh se si veteranët, pavarësisht se vitet bëjnë punën e tyre dhe i ikin, pra pavarësisht moshës të madhe, vazhdojnë të punojnë me të njëjtin përkushtim
për të kryer këtë mision të organizatës së tyre. Gjatë aktivitetit u dhanë edhe 5 stimujnderi nga Komiteti Kombëtar dhe 16 stimujnderi u dhanë nga Komiteti Veteranëve të Rrethit. Ndërkohë që pjesë e takimit ishte edhe një program artistik si edhe një film dokumentar kushtuar kësaj ngjarje.